Përfaqësuesi televizjes Besa nga radhët e mbështetësve të Bilal Kasamit mohojnë zërat se moshyrja në qeveri mund të kishte qenë shkaku për përçarjen e këtij subjekti politik. Kastriot Rexhepi në Rruga Drejt fajsoi palën tjetër të njohur si krahu i Shkupit, të cilës sipas tij kanë kundërshtuar përfshirjen e Besës në qeveri. Njerëzit të cilët momentalisht funksionojnë në televizion Besa nuk kanë qenë ata që kanë qenë kundër hyrjes në qeveri, por kanë qenë të hapur në debat dhe kanë kontribuar dhe me dokumente për shqyrtimin e mundësisë për hyrje në qeveri, me analizë, me kontribut konkret. Disa eksponentë për atje kanë qenë kundra prej në fillim gjithë proceset. Nuk është çështje kyçe e asaj a hyma po jo në qeveri që e soli deri te kjo, atë prezentojnë kolegët për fatë keq që ta mbulojnë shkakun e vërtet. Shkaku vërtet është që ta që jemi në periut pare kongresit, dhe disa gjatyre tre vjetëve nuk kanë mirëmbajtur kontakte me bazën, me strukturat, por kanë funksionuar, shkak se kanë qenë të emëruar prej lartë poshtë, si formimi i çdo subjekti politik, dhe tash nga friga që nuk do të marrin legitimitetin nga struktura, të bëjnë veprime të këtilla që të veç të bëjnë huti dhe të mundojnë të akuzojnë dikën tjetër. Rexhepi përsëriti edhe njëherë se kundërshtojnë shkarkimin e Kasamit, pasi sipas tij procedura për shkarkim bëhet gjatë kongresit dhe jo në përzyra paralele. Nga ana tjetër, regjistri qendror ende pa përgjigje ndaj kërkesës së mbështetësve të Nexhbedin Kahremanit për emrimin e këtij të fundit si ushtrues detyre kryetari lëvizjes Besa deri në kongresin e 24 shkurtit. Mbështetësit e Kahremanit ndërkohë nuk përjashtojnë mundësinë për formimin e një partie të re.